Shumë të madhe mes nesh edhe jush. Imagjinoni, imagjinoni sikur ngjarja e ndodhur ndaj familjarëve të një deputeteje të Partisë Demokratike t'i kishte ndodhur njërit prej anëtarëve të sallë, të kësaj salle këtu. Imagjinoni, ju do të kishit ardhur këtu sot, do të kishit bllokuar foltoren, do të bërtisnit në burg, arrestojeni, është grup i strukturuar kriminal, se vëllai dhe motra... Ç'punë ka motra se ç'bën vëllai në kuptimin e ligjit? Dhe nuk keni për të dëgjuar as sot, asnjëherë tjetër një deklaratë nga ne këtu, se na doli narkosi i familjes tuaj. A, kështu i bie me gjuhën tuaj, me atë gjuhën e turpit, me atë gjuhën që s'ka lidhje me politikën. A i shkreti ti, shtoi edhe një N tjetër, edhe e qan atë punë. Shtoi edhe një N tjetër, po unë po flas për unë po flas për parimet dhe ti vazhdon me të njëjtën. Nuk do bëjmë ne asnjë deklaratë, zoti kryetar i grupit të Partisë Demokratike, as për rastin në fjalë, meqë narkosin e paskeni brenda shtëpisë tuaj.